Shfaqja Fëmijët e rrugës e nxënësve të shkollës mesme Oso Kuka me regji të aktores të teatrit Migjeni Merita Smaja ishte e fundit në serinë e netëve të festivalit teatror për të rinj ju thjeçër. Në përfundim juria profesioniste vlerësoi dy nga shkollat pjesëmarrëse si më të mirat e edicionit të 5 të festivalit. Jordan Misja dhe Shejnaze Juka u shpallën fituese me shfaqjet e tyre në festival. Drejtori i teatrit Migjeni Arian Çuliqi vlerëson me nota pozitive festivalin, i cili në këtë vit angazhoi 112 të rinj që prekën magjinë e skenës. Ky teatr jep magji dhe besoj se këta emocione do të jenë kujtim për ta, do të jenë kujtim i paharruar në gjithë jetën tyre, siç kam dhënë unë, se më kujtuat dhe mua vetja kur në shkollë mesme kam marrë pjesë dhe këtu ka nisur edhe pikërisht në testim ka nisur edhe rrugëtimi im. Ky festival evidentoi disa të rinj që spikatën në fushën e aktrimit. Sa herë kishte 3-4 përurje dhe njështë zakonshme, në më dhe njëshin po thujse të gatshëm për të hypë në skenë. Edicioni 5 i festivalit teatror për të rinj zgjati 8 net dhe në të u përfshin shkollat të mesme të Shkodrës dhe njësive administrative të saj. Spektatorët e parnishëm në teatrin Migjeni shijuan drama dhe komedi të realizuara nga të rinjt në kujdesin e trupës aktorve profesioniste të teatrit.